Të dashur miqë, jemi rikthyer sërish në studio për të vazhduar me rubrikën e radhës, pra bëhet fjalë për rubrikën Mysafiri në studio, që kësaj here, siç e dini, po zhvillohet festivali Ditët e Komedisë Shqiptare këtu në Preshev. Kësaj here pra kemi të ftuar profesorin në Universitetin Shtetëror të Tetovës, njëri edhe Universitetin e Evropës Jugdindore, zotin Selahidin Selimi, që është njëri edhe antar i jurisë festivalit në fjalë. Zoti Selimi, mirë dita dhe mirë se erdhët në programin e paraditës këtu në televizionin Preshevë. Faleminderit. Vetëm një korrigjim vogël, Salihu. Salihu, më falni. Pra, bisedën e sotme do ta kisha filluar me vlerësimin tuaj rreth festivalit i cili po mbahet këtu në Preshevë. Cili është opinioni juaj në këtë drejtë? E para, domethënë, ju falenderoj për ftesën në studio. Më vjen mirë që sa herë që vjen në Preshevë, domethënë flas për art, që është vokacioni im, që është situar, domethënë ajo jam në atë zonën influencuese të atij pasionit tim. Për sa i takon festivalit, mund të them domethënë që një festival teatro, një festival arti, në një farë mënyrë krijon një lloj ambienti kulturor. Zakonisht, si që thoshtë të nëllit, dhe më thënë ati ku ka ambient kulturor, sigurisht kriot një loj ambient i vlerësus, dhe ati ku kriot një ambient vlerësus, një farë mënyre, shtohet përgjëtsia ndaja sa që ne quajmë art, më thënë kriimi të vlerave artistike. Kështu që këj festival, festival i komedis dhe më thënë i një zhanri në artin dramatik, para zgjithash, domethënë, jo vetëm që e krijon këtë atmosferë kulturore në Preshevë, është herë e tretë, domethënë, që unë vim në Preshevë, po para zgjithash, domethënë, reflekton në vetë jetën e qytetit, por në një farë mënyre është shumë i rëndësishëm edhe për komunitetin e artistëve, për shkak se janë pikërisht artistët ata që e shfrytëzojnë këtë festival si një lloj ure komunikimi si tu ashtë kulturor brenda shqiptar, dhe me thënë është mundësi komunikimi për projekte të arshme, mundësi për të njohur me punën artistike të njëri tjetrit, të regjisorve, të aktorve, të skenografeve, për shumë e të gjithë si tu ashtë me thënë atyre që marim pjesë në një projekt të artit skenik, sepse ne dim që artit skenik është një art përbashkus, është sintetik, të më thënë që kërkon një punë kolektive, dhe për mua është një këtësi dhe më vjen mirë që Preshevë thjeshtë e ka këtë festival. Unë besoj se ju keni qenë pjesëmarrës edhe në për festivalit tjera. Mund të na bëni një krahasim, të veçoni ndonjë krahasim me festivalit tjera në dalim me këtë në Preshevë që po mbahet tani? Po gjithsesi, thash, unë nuk janë tre festivale në cilët unë kam qenë dhe problemi është se gjithmonë, do me thënë, shohim një farë rritje, një farë rritje në aspektin cilësor, në kuptimin që kemi prurje të reja artistike, do me thënë, kemi jo vetëm nga dramaturgjia shqiptare, por thjesht kemi edhe nga dramaturgjia botërore. Por veç asaj, dhe me thënë, vetë trupat teatrore e kanë kuptuar me shumë seriozitet, si të thuash, dhe me thënë, këtë publik para cilit të shfaqen, kam parë, dhe me thënë, që vinë jo vetëm për të kaluar rendin, si që thuhet, por thjesht për të prezentuar ata që trupat teatrore i konsiderojnë si të arriturat më të mëdha të vetë institucionëve teatrore. Dhe unë kam përshtypje, dhe me thënë, nga vitin e vitë, rritët cilësia në prurjet artistike. Pra si vjetë nga ato shfaqe që do tjepon këtu, disa për cilave kam pasu rastin të ndjek para prakisht, në më thënë, e di që bëtë fjalë për shfaqe shumë cilësore, jo të gjitha kuptohet, në më thënë, jenë të nivelizuara, ndo njëra me mirë, ndo njëra, në më thënë, njërë në atë nivelin e tjetërës, por me gjitha të, po thuaj se të gjitha shfaqet centralizuara nga institucionet teatrore jashtëzakonisht serioze.
dhe vet fakti do me thënë që të në preshef vin institucionet më prestigioze si që është teatri teatrët kombëtare do me thënë kjo thot shumë do me thënë edhe jashton seriozitetin pikrisht këti festivali aq më tepër do me thënë kur këj festival thjesht në këtë festival prezentohet një zhanër vetëm një zhanër do me thënë si që është komedia. Pra kemi rikje të vazhdueshme. Dhe do të doja që të jetë kështu, edhe pse me festivalet mund të ndodhë që në një vit të ketë prurje më tepër, domethënë nga aspekti artistik, po në vitin e ardhshëm mund mos jetë kështu, sepse varet nga si thua produksioni brenda vitit pikërisht të zhanrit komedisë. Ju vetë theksuat se është hera tretë që po merrni pjesë në festivale këtu në Preshev dhe cili do të jetë mendimi apo opinioni juaj për publikun preshevar? Sigurisht është një publik është një publik i emancipuar, është një publik i kulturuar dhe para gjithash e rëndësishme është që ka publik. Tani për shembull teatri si medium nuk mund funksionoj pa publikun, për shembull një farë mënyre teatri në përgjithësi e ka pasur atë prestigjin e si thua një mediumi masovik duke filluar që nga antikiteti tani sigurisht e ka humbur këtë primat sepse da, e ka zaventuar televizioni, interneti, kujt di çfarë, por në përgjithësi domethënë një vepër skenike bëhet për publikun, bëhet për ta parë me sy, domethënë ndryshe është libri e lexon çështje tjetër. Dhe fakti që ke publik, kjo thot shumë sepse kemi qendra shumë më të mëdha, si thua, më thënë, me, edhe universitare, ku u mungon publiku. Dhe unë nuk shoh se publiku i Preshevës, si thua, është më pak emancipuar se tjerë. Për kundra zi, më thënë, bëhet fjalë për një publik tepër të emancipuar. Është interesant sepse shenjë një dëshirë për të parë shfaqje pikrisht edhe të një publik më i ri. Ndoshta pse është edhe zhanri i komedisë, por dhe më vjen mirë edhe diçka tjetër, domethënë që më vjen mirë që pikrisht kjo është një festival komedie. Shqiptarët në përgjithësi kanë shumë nevojë për komikën, për shkak se komikja i çtensionon raportet e acaruara në shoqëri. Ne jetojmë në një shoqëri si thua me antagonizma, me përplasje të shumta që krijojnë strese, krijojnë trauma, janë shoqëri traumatike. Dhe situasht, më thonë, është pikrisht komikja e cila i qëtensionon situatet dhe ndoshta edhe për këtë shkak ka publik. Por, përgjithsisht, bindja ime është një publik, që Preshevë ka një publik jashtëzakonisht kulturuar. Cilat do t'jen kriteret për vlerësimin e jurisë dhe çfarë përzgjidhet konkretisht në kuadër të këtij festivali? Po, juria, ku bëj pjesë dhe unë, do me thënë, ne jemi tre veta një juri, Agim Selimi, Rozi Kostani dhe unë, para zithë është, do me thënë, juria ka një lojtë përgjëtësie morale, do me thënë që të para zithë është të fokusohet ana e cilësis, ana artistike, do me thënë, të tentoj të zjetë më të mirët. Ekziston një thënje, thot, për është shumë më thënë për ngjyra nuk diskutohet e ku di çfarë, më thënë që me gjithë ato çdo vlerësim është subjektiv, nuk mund të jetë impersonal, por është një vlerësim personal, sepse të tre antarë të jurisë kanë shije të ndryshme, mund të kenë një këndvështrim tjetër, një buçikim tjetër mbi teatrin, mbi aktrimin, ku di çfarë, por megjithatë ekziston një dëshirë edhe një situash një përgjegjësi që çmimet të shkojnë të më të merituarit. Kjo juri ndan katër çmime, do të thonë ndan çmimin për shfaqje më të mirë, për gjisor më të mirë, për rol më të mirë, dhe për aktor më të mirë dhe për aktore më të mirë, dhe është një çmim special dhe një çmim që i jep publiku. Sigurisht çmimi i publikut nuk është juri, se çmimi i publikut ata vlerësojnë dhe çmimi i festivalit është i organizatorit. Katër çmimet e tjera, domethënë, i ndan juria. Ne e kemi ndjekur me shumë seriozitet. Po ka shumë shfaqje të tjera, domethënë, si thua, ti jep ndërim fund dhe normalisht nëpërmjet një metodologjie të edhe të krahasimit, kështu që besoj se do arrim vlerësojmë ashtu siç
të duhet vlerësonim. Sigurisht, unë jam njëndër ata që e kam një përgjegjësie, sepse fundit e kam një përgjegjësie dhe ndaj organizatorit, sepse shpesh juria që pikrisht e ka këtë përgjegjësi, sepse ndikon, luaj një rol qëzakonshëm për, si të thuash, për të ruajtur thjesht cilësinë dhe vetë festivalit. Dhe sigurisht unë jam një ndër ata, po edhe të dy kolegët e mi në këtë rast janë shumë përgjegjshëm dhe besoj se sipas shijes sonë sigurisht do të vlerësojmë më të mirë. Zoti Saliume, që ju jeni antar, në cilësinë e antarit të jurisë, si do ta kishit komentuar mos pjesëmarrjen e teatrit Preshevës në këtë festival, jo vetëm këtë vit, po dhe viteve tjera? Cili do tjetë opinioni juaj në këtë drejtim? Të thimë kështu, unë nuk i njohë rrethanat të në Preshevë, fatkeqësisht, dhe sigurisht, mendoj që Preshevë meriton të ketë, si thuash, teatrin e vetë, ka aktor, ka njerëz të artit të cilët janë diplomuar dhe mund të kontribuojnë jashtëzakonisht për për ngjalljen e jetës kulturore këtu në Preshev. Para disa kohë kam pasur një shkrim dhe kam thënë se teatri është një pasqyrë qytetarie, domethënë varësisht se në ç'i nivele e ke teatrin, në atë pozicion domethënë je edhe si shoqëri, si komunitet, si kombe, ku diçfarë. Këtu njerëzit e meritojnë teatrin, sepse njerëzit e duan teatrin. Ka vende ku e kanë teatrin, po thjesht nuk funksionon, sepse nuk ka interesim për teatrin. Po këtu njerëzit kanë interesim për teatrin dhe nuk e kanë teatrin. Dhe unë mendoj që thjesht preshevarët meritojnë të kenë teatrin e tyre. Nuk di se si do të ishë organizuar, si gjysëm profesionist, apo si profesionist janë situash ato zgjidhje, ato solucione që do t'i gjejnë njerëzit e teatrit, po edhe të politikës gjithsesi, sepse është politika ajo që i zgjidh problemet. Sepse unë mund të flas për Maqedoninë, sepse i njoh rrethanat politike, domethënë jam opinionist edhe në media dhe në një farë mënyrë i ndjek në vazhdimsi, këtu nuk i njoh dhe druaj se mund të bëjë një shkarje kështu të paqëllimshme, prandaj shumë më mirë do të ishin, domethënë do ta kishin trajtuar njerëzit që jetojnë këtu, që i ndjekin zhvillimet politike, sepse politika e ka për obligim ta krijojë institucionin. Pastaj të tje, si më thonë, pushon funksioni i politikës, të tje pastaj institucionin e ndërtojnë, si të është artistët. Do të bëjnë mirë ose do të bëjnë keqë, të tje pastaj nuk ka faj politika, po politika obligohet, më thonë, që të kryoj institucionet. Dhe unë mendoj vetëm ka që Preshevë meriton të ketë, si të është të atërin e vetë, sepse ka publikum. Dhe kjo betë, dhe më thonë, që është vetëm e shprehë se do ta ketë. Faleminderit. Dhe për fund, keni shtoni diçka tjetër që gjatë këtyre minutave mendoni se është dashur të theksohet dhe nuk e kemi potencuar? Jo në sferën e kulturës. Megjithatë, sfera e kulturës është më e rëndësishme. Edhe ne flasim vazhdimisht për integrime evropiane, ku di çfarë, por megjithatë bazamenti i Evropës nuk është asgjë tjetër përveç kultura. Vetë babai i Bashkimit Evropian thoshte, Jean Monnet thoshte, nëse do t'ja filloj edhe një herë, do t'ja kisha filluar pikrisht nga kultura. Dhe çdo investim në kulturë, domethënë thjesht nuk shkon hiç. Zoti Sali, unë të falemderoj që ishit mysafir i programit të sotëm këtu në televizion. Këtu të mishet, faleminderit. Shikues të nderuar, me ne dhe me ju gjatë këtyre minutave ishte antari i jurisë së festivalit Ditët e Komedisë Shqiptare Preshevë 2012, zoti Selahedin Saliu, një herit edhe profesor në Universitetin Shtetëror të Tetovës dhe të Evropës Juglindore. Nëse regjia është gati, unë ftoj të përcjellim një pikë muzikore për të vazhduar me rubrikat e radhës.